Ky koncert ka shumë domethënie për mua, sepse nuk është thjesht një koncert live, por është një rrëfim dashurie për muzikën me cilën unë jam rritur. E vogël, do të kam shumë zjatë të shapirin ti. Amen. Bashkë në fort. Pra je shumë whisky, shumë një shampanjë. Që nga akustiku parë, që realizova para 4-5 vitesh të mos gaboj, më pëlqeu shumë dhe doja që të kishte një vazhdimësi. Por, gjërat rrodhën shpejt, më desh të shkoja në Los Angeles, ku unë isa dhe punën për albumin tim të parë ndërkombëtar, dhe e lash këtë ide, këtë projekt e lash të flinte. Por, ndërkoj që e lash të flinte, mua më mban të zgjuar për shumë, shumë net me radhë. Jo dhe domatet, tash i marim për teja. Edhe, edhe, të, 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 ose, fosht. Pësh gati, birë një pjatat, le të shpërthik dhe të faqo. Gëzuar. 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 Edhe në këtë projekt, krau i mediat janë njerëz që i dua dhe i besoj. Është Andi, është menaxheri im dhe njëri nga këshilltarët e mi më të ngushtë që nga fillimet e karrierës time. Valdrini ose Drinki, që përveç se një dizajner imi prej 5 vitesh, është miki imi dhe frymëzim në fakt për këtë album. Me Dalina njihemi prej 8 vitesh dhe gjithmonë kemi qenë në një val mendimi për sa i përket muzikës dhe rrisive. Kështu që i besova edhe këtë herë për drejtimin e të gjithë projektit televiziv. Elvana më kapi një moment shumë çuditshëm. Ishte mars ose prill. Edhe kisha filluar të mendoja thjesht se mos bëj diçka për të, siç e thash, për të sfiduar veten time. Dhe po mendoja të bëja pikërisht këto gjëra që domethën ishin domethën ishte kënaqësi që domethën bashkëpunova me Elvanën, por edhe që dolën ashtu, dolën ndoshta më mirë se ç'e kishim parashikuar ne, sepse i dham njëri tjetrit një energji shumë pozitive. Na shumë rëndësishme. Edhe kjo ishte ajo që domethën e mbajti gjallë. Dhe inteligjenca e Elvanës, e them këtë gjë, që e shtyu produktin aty ku deshte ajo. Thanks for having me. Po, definitivisht. Po, zemra se kushe ti, është dhe më fkesh të bëje ti. Hello! Hello! Kjo është një situatë tjetër kur ne fikim pjesën mbrapa. Unë mendoj që duhet të jemi në mudin e tavolinave të vogla me 3 ose 4 karike vieneze të krijojë një situatë, një lagje. Po, unë fakt drejt parë nuk e shikoj këtë koridorin. Okej. Okay. Domethënë siç unë kam imagjinuar gjën, domethënë i dua njerëzit shumë më afër meje. Dhe pa koridor, sepse më duket sikur e ftof gjën ky koridori. Pavarësisht se si mund të shfaqem në skenë, në jetën time private unë jam shumë e përmbajtur me njerëzit. Për shembull, nëse kam një mendim për dikë, unë gjithmonë e mbaj për vete. Por në punë jam totalisht ndryshe.
nuk e mbaj dot mendimet vet dhe ndonjëherë tregojmë dhe ashpër dhe e vështirë gjatë punës. Sepse mendoj që duhet hapur të gjitha letrat në tavolinë për të mirën e të gjithëve. Dhe unë më vonë mos të kem asnjë pishman. Kam grirë. Kështë të profil kështu? Kështë me dhe me të pa? Pa. Yes, griva! Lidhe në martonë dhe të rrëtë. Kështë të fakta? Opa, aktyrë! Gjithë shka që kam dashur të bëj në jetë është të këndoj. Nuk e kam hyrë asnjëherë muzikës për të bërë e famshme. Kur shikoj njerëz që emocionohen, që qajnë, që argëtohen, që motivohen nëpërmjet muzikës time, atëherë them ja vlen çdo mund, çdo sakrificë. Ti më çaj tani? Në lokal. Fatkesia ime është që kur më pëlqen ideja, sa do të shmundur të jetë, unë do ta bëj realitet në çdo kusht. E dua më madhështore gjën, më kupton? E dua shumë më madhështore gjën, dua të shoh simetrinë, jo thjesht një pallat mbrapa, sepse ky pallat i mund ishte kudo. Kërja në shpi, shëf gotik? Hatë. Ja, hatë. Mullë që i kërë. Dhe jetë kjo më mbra, pas unë pasaj. O, ha. Kërë shikoj vetë. Stop, shumë bukur. Dijo, ta bëjme një të fundi për mua? E, sinqerisht, së kuptoj, pse mora për si për ta bëj këtë gjë? Ha? A nuk ishte 100 herë më mirë që të bëja videoklipe? Ha? Me kacën me selfie, rahat. Edhe ti që mi e bërë si njëri në shpis. E shdo gjë aty, thjesht të ta... Jo, më kishtë ka për paniku dhe po thoja... Në që në ndodhi? Asë gjë nuk në ndodhi, paniku është të qka që e kryon vetë, por nuk... Do të thë që në ndodhi asë një, nuk ta? Jo, e ndjeve që uftot asot në gjëri e bërë dritë. E ditë farë që ditë shme që... Sa do që mund të rritem në emër, në famë, apo ku diun, për para modrestime, për para migenës, unë do të mbetem gjithmonë e vogël. Dhe ndoshta do hajë gjithmonë kritikat e saj. Ke uja? Ke uja. Po duhet ta kapim param pam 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 pam. Ke uja 1 2 3 4 5, jam 5 sot. Do çika ti djalët tan rin çik pa këtu, ma nuk dëgjoj fare. Mund të them që kam dhënë shpirtin tek këtë këngë. Qoftë në tekstet që kam shkruar apo qoftë në bashkëpunim në kompozim. Por e di çfarë, unë mendoj që më e rëndësishme në fund ditës është interpretimi live. Çfarë do të bësh, si do ta mendosh apo ndihesh, po nuk ja përcollet të tjerëve, po nuk e ndjen atë dhimbjen e teksteve, muzikën, atëherë për mendimin tim je munduar kot. Faqja fillon në orën 8. Në orën 7 gjysëm gjithë ky proces ka filluar. Konceptin e varrës në shtëpi. Pra në momentin që ato janë në shtëpi time dhe çuditërisht
Koincidencialisht, unë së përshkoj mundja për shkova të shpia Elvana dhe Elvana këtë dritare ka. E pjesa estetike bi që për përre shtoni të ngjyra që për të ngjyra të bëjnë gjithë tjirat. Pjesa i vetë modet mbrava është pikat, realisht është pikat mbi i për vendosur këtë loj atmosfere. Mos e që edhe ishtë fix, fix. Mos më përqenë shumë që të ndryshoj Lebole, të ndryshojnë po. Imajët mbrava, oke, okay, mund të fiket fare të punojt me dritat e dritare. Albumi quhet 3, pasi 3 është numërimi fatit, 3 është ditë lindje ime, 3 është dita e koncertit, 3 është numër hynor, pasi unë besoj në Zotë, dhe 3, madje 3 është dhe pallati i printerëve të mi si për koincidencë, pallati ku unë jam rritur. Kam vetëm 20 minuta kozo. Tash nuk ka buka me kronometër. Oh, zotër, unë tregon prova. Për gjithë që ka bërë shumë e mirë. Është bërë me vërtet shumë e mirë. Me vërtet shumë e mirë. Po. Pa, a i kështë bërë këtë patrigjanin me me? Patrigjanin e kam bërë sot, për gjithë e kam bërë dje. Moj që ka të në zhvet. Që së jetë afarë me ty, raftë pika. Do vishë nesër? Po. Do vishë nesër për darek? Do vishë nesër. Më nesër për darek. Qa të që do gatuaj? Sultjash. Sultjash? Nuk, sultjash është aperitiv, nuk është drek. Unë të shohë që me gjithë darkët ose poshtë. Okej. Eci, dapi. Në të shumë të shumë. Do ta urojnë pak në kofje që ti... Jo, jo, jo. Si ti vishë të afrojnë. Jitë të drejnë. Kur jam në punë, kam një energji, një adrenalin që më mban motorët ndezur gjithkohën. As nuk ha, as nuk pi, as nuk fle. Dhe, dhe më thënë, në njerë mendoj që të gjithë janë në kështu si unë, që as nuk han, as nuk pi, as nuk fle. Në ora 12 natës, sa është ora të shë? 1.25. Edhe fanta është t'i kjerë. Ka raste që unë i shkruaj mesazh në 3 të mëngjesit. Mendoj njëra bëjmë e bezdishme. Por mendoj që besoj, thellë që ata më mirë kuptojnë, sepse ne po lodhemi, po turturojemi të gjithë për të mirë në kësaj gjëje. Tu më në kuqë! A shumë, a? A shumë, a? Pak si shumë, drinki. A, në shumë, shumë, se? Vesh një pik të më kisha dashti, vesh një pik më shumë. Moj nuk të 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 një. Oras, mi amigo. Kështë të për njëra shumë. Amazing. Ojla! A? Bok! Animi zakonisht të pandashëm. Në 24/7, për gjitha gjërat tona, që ofshin profesionale dhe personale, ajo për mu është një kraj djathtë, është një muzë, është një motor, pa të cilën shumë problem dhe kisha që zhvillaja karrierën time. Beri, po beri mesazh. Për ditë lindje. I'm so sorry I couldn't be there. Happy birthday, for real, for real. Se ka si shprej që thot happy birthday. Nuk thot mirë dita, ose mi mbron, thot happy birthday. Se nuk erdhe, tuaj, se nuk erdhe. Ka pasur për të gjëruar për Super Bowl. Thank you.
Tymianin motra me vete. Shumë mirë. Po dhe mu vrej pak e një skandal me në qatë. Faleminderit shumë.